Amantio Sifi, njeriu që ka vjedh 2.2 bilion euro i lidhur kokë xhep me Ol Siramen dhe Olta Xhaçken, por edhe me këtë Artan Gaçen, ka mobilizuar të gjithë potencialin e tij financiar bashku me sipër përmendurit për të ndikuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Unë jam sot para jush për të bërë thirrje gjykatësve. Të gjykojnë nesër me panësi, të gjykojnë nesër bazuar në ndërgjegjin e tyre, në interesin kombëtar dhe kushtetutën e vendit. Gjykimi i nesër është një provë fuqishme e triumfit të kushtetutës dhe neneve të saj dhe dështimit për faqe të zezë të grupit të struktur kriminal që po ushtron ndikim, po përpiqet me të gjitha format të ndikoj në këtë vendim të njëransie të jashtëzakonshme për qytetarët shqiptarë.